Po, po, është anatemuar në një farë mënyre sepse është përfolur që telefoni i tij është sekuestruar më herët nga SPAK. Mua kurrë s'më kanë pëlqyer këto teoritë e konspiracionit, si kanë pëlqyer, sepse jam vetë i drejtë për drejtë, edhe nuk parabesoj kështu, dua t'i shoh vetë gjërat me sy, t'i prek me dorë, dhe kështu që në fund fare zgjodhen të Ilir Prodhën, i cili mori, mos gaboj, dje mandatin nga Ministri i Brendshëm, më pëlqeu hyrje me pak fjalë të tij, racional, jo i tepruar, edhe thjesht i uroj suksese. Dhe vërtet mund ta quaj gjenerat të re, e këtu duhet dalë. 43 vjeç. Hyn në policinë drejtuese të shtetit, në rangun e lartë, siç është kreu i përgjithshëm, në një gjenerat të re, flas për moshën, ë? Në shkuptim. Pra, në qoftë se kemi pasur zotin Rumullaku, më herët zotin Çako, apo më herët fare zotin Burgaj, apo edhe të tjerë, është po hym drejt një moshe të re në drejtimin e policisë të shtetit? Besoj po, sepse gjenerata mbi moshën e drejtorit pritishme aktual, mbi 50 vjeç e sipër, nuk është se kanë, nuk dua të përmend emra. Unë e di që ata nuk e pëlqejnë fjalën time, sepse edhe një, mirë, nuk kanë sakrifikuar, duhet dalësh, duhet jesh dinamik, duhet jesh i qartë për detyrën që bën, të sakrifikosh, të vihesh përballë rrezikut, duke ndonjë në zyrë dhe duke u lëpir pas eprorëve të tjerë, ashtu nuk je dot i suksesshëm, edhe nuk bëhesh dot i dukshëm të shohë opinionin, të njohë, se rrezik edhe nuk i njeh dhe populli se kë kanë drejtora. Kështu që këta janë detyruar tani në këto situata, sepse kjo ndodh vetëm te ne, se në vendet qytetërore drejtori përgjithshëm qëndron 20 vjet detyrë. Po ki parasysh, kush shkon aty? Kush e zgjedh në vendet e tjera? Kryeministri e zgjedh? Jo, fare, absolutisht, është Ministria e Brendshme ajo që bën ato selekcionimet, edhe ndoshta ja, kush e firmos? Kryeministri e firmos? Ndoshta e firmos kryeministri, por ama, dgjoj, e firmos kryeministri, po aty ndrojnë kryeministrat, janë ndruar deri tani me drejtorin përgjithshëm, mund të ndruar 3 kryeministra, dhe asnjë nga ata nuk ka guximin të vërdorë të drejtori përgjithshëm për policinë shtetit, nëse nuk bën faje, nëse bie. Atje sistemi ka një pavarësi. Jo drejtori përgjithshëm, po atje nuk preket polici, ose vjen kryeministri i ri, kush është tani me lorë, nuk e di për shkakun fjalë vjen kush është kuestor në Siçili. Ajo ka një listë, një organigram atje, ja kanë sjell ata sigurisht, edhe do e di, do pyesi, po ama s'ka si lloj interesi. Ikën ajo që polici thjesht ata kështu funksionon shteti atje. Ndrohet kryeministri, largohet, shteti vazhdon. Strukturat shtetërore, duke filluar nga policia, gjithë policitë e tjera me radhë janë gjithë në krye të detyrës dhe nuk ndihet fare largimi i kryeministrit. Zbet fjalë pas për një kuestor, një drejtor, se atje s'kan drejtora, quhen shefa komisariatash policie.